A do pranon të ngjelat ishte avokati mbrojtës i Berishës për nongratën e ja përgjigje e pikë avokatit. I ftuar në një intervistë televizive, avokati Spartak Ngjela ka folur për ish-kryeministrin Sali Berisha, tashmë të shpallur nongrata nga Britania dhe SBA. Ngjela u shpreh se nuk do të pranon të ishte avokati mbrojtës për Berishën, pasi ish-kryeministrin e ka kundërshtar politik. Unë nuk mund të mbroj Berishën si avokat, Berishën e kam kundërshtar politik. Kjo nuk mund të ndodhë, morali brëndshëm i avokatis është që avokati nuk e refuzon klientin që i vjen, por mes nesh është problem politik. Unë jam kundërshtar politik me Berishën, ky fakt e bën dhe atë të mos më kërkoj mua si avokat. U shprej Ngjela.